Në emision Brikena mendoj që ka qef dikë tjetër në emision. Këtu? Në emision, në emision, nuk është vetëm këtu. A, në emision. Po, e di. Po. Është gjitha shpesh. Po. Po. Absolutisht. Po. Na, ti që. Nga të dy anët. Po. Nga të dy anët. Jo, e tha. E, ha. Kur thot, kam si pëlqeu. Na u kthy në prime. I sekonda. Harrove ti? Jo. Sekonda, mos ashtu tha se më duket se dhe Arbi dhe Monika më dolën pro situatës. Dhe tha, jo, tha, si tha, tash i tha, mos ta bëj me dy standarde, tha, kur i thot kjo kështu, kur i thot ajo ashtu. E zeza me e di sa, po bëj çik të kuqe këto thashë themet më motre. Bëj çik të kuqe që të ngjajnë çik si të vërteta. Se tashi i bie që Greta pas ka fiksim Ledionin se i tha Ledi, me që bëri, a, sa kisha pa më thirrur Ledi. E bëri kështu ai, se sikur u shkri fare, kur i tha ajo Ledi. E kupton ti motre? Tashi pse ata bëjnë kështu, zemra kështu me shaka e më the thash? Pastaj, ai që tha, jo me dy standarde, e tha për pjesën tënde që edhe ta akuzosh dikë që e ka bler misin, është sikur t'i dëmtosh aftësinë e tij apo arritjet e saja, siç ajo të thoshte ty për mollzat. Pra ai nuk tha një mbajti anën e Brikenës, por i ram i thoshte Monikës që mos bëj me dy standarde, o kanë të dyja o s'ka asnjëra. Nuk është se tha ka vetëm e disa s'ka Brikena. Ai vuri në pa dhe gabimin tënd dhe akuzat e tua që ti i thua ke bler misin, për shembull, e disa të gifsha mishin. Qa e ta ludime moj, se ta bësh këtë tem prime, të piu e zeza. Të piu e zeza, motre, të piu e zeza, të gjo mua, se të piu e zeza. Aludim kjo në prapë se mos Brikena ka qef Ledionin. Kuku për ty. Le na moj. E mos kujtojnë se po shërros në njërën dhomë, se është akuariumi, ndi më ta që bë për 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 për. Që hidhi këto aludim, lemi më lemi mua thashë themet, jam unë këtu. Jam unë këtu ja, ja, këtu, tek, batani jem krahat këtu ja. Bej unë thashë theme këte ja. Po i bëhet lezetshme, unë i bëhet kështu me çik të vërtet brenda. Po ti ke fare dita me natën, dita me natën, është sikur ti jem unë me Angelina Jolie, apo me atë Beyoncé. E kupton ti tashi? Andrea Beyoncé, bash, çift. Aman, për kokë tënde. I lini këto muhabete, se është turp dynjas. Çupa në Terezit vetë aty pëlqen Ledioni, thot. Qa e këqe, tamam si gra pallati, gra lagje, gra lagje zemra. E keni parasysh ato gra për shembull që e kanë nuk shkoj me një komshia dhe ajo komshia ka një çup të mirë, mashallah, të mirë, shembullore. Edhe këto në nati për t'ja bërë atë çupë kurv fare me zor, se në nati për t'ja lënë derë, e kupton ti, që pse kanë ngel çupët tyre në derë, të ngel dhe ajo, nxjerr llafet ka vajt me tërë katundi. Edhe puna jo tash po bën të pëlqen ai. Hajde, hajde.